Po, është dhe Arbana ulur aty. Është Arbana? Po, po. Po, po s'e dija unë që ka interesant. Është dhe Arbana. Arbana. Ndoshta vjen, vjen Ermali, se bëhet me radhë, te çifti i parë vjen Ermali, mm, te, te po, çifti... Po, Ermali, te çifti, po, te çifti... Ti, t'i them Ermali të të ndërrojë, jo, jo, apo të Engjëllin? Jo, jo, rri kush t'jetë, nuk dua. T'jetë, kush do? Jo, s'ka. Po, kë do preferoje nga të tre? Nuk kam preferenca. Për, për, për ty të tre janë njësoj. Nuk e ndryshoj, fati që do bjerë, atë preferoj. Okej. Nuk kam preferencë. Më duket se ke Ermalin. Vërtet e? Po, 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 kam Ermalin, u bë kos pare, pastaj. Më duket se ke Ermalin. Se ai e di ku është puna, ai nuk të pyet, po ai përgjigjet vetë, dhe ti tashi do rrish në përgjigjen. Ai përgjigjet vetë për historinë jo, jo, tënde. ai përgjigjet vetë aty si, si do ai, se ai ka shumë imagjinatë dhe e kap imagjinata, ti nuk mund t'ia prishësh qejfin, se ai e ka maru historinë kur ti do me fillu. Qartë. Kështu që... Nëse, përpiqu që kur të ndërhyjë Ermali, ta kapësh ti situatën në dorë. Jo, më le të bëhet llaç fare, se ajo është më e bukura. Se dhe Arbana ka kohën e vet të ndërhyrjes. Pra Arbana lexon po, pyetjen, pyetjen, ajo e lexon pyetjen. Arbana lexon pyetjen, ti përgjigjesh, po, Ermali ka të drejtën. Po Po se ajo e merr nga nga poçi. Ah, ajo e merr në poç. Po, ajo e merr në poç. Sa marrim ne. Ajo e merr nga poçi. Që ka interesante. Shumë interesante.